shtrova në fakt nevojën që kemi konsultime më të afërta me gjitha vendet e regionit që të harmonizojmë prajsë është të mundsh me sisteme tona tatimore, luftojmë ekonominë jo formale, një që të kemi edhe stabilitet në tyra, po dhe të rrujmë atë stabilitetin makrofiskal të vendit. Tani, krasu me vendet e regionit, ne vërtet qëndrojmë mirë, edhe sa i përket deficitit bugjetor, cilën ne tash e kemi vetëm 2% në bazën, me ligje kemi 2%, edhe borxhit publik që është rreth 10% e GDP-s që krahasu me Shqipërinë ose me Serbinë ose me vende tjera është shumë ulë. Pra kemi hapësirë të mjaftueshme, por kjo nuk na lejon neve komoditet që ne të ndërmarrim veprime që na nxjerrin prej këtij shtegut që ndryshon të zhvillimit të afatgjatë.